Nuk më thot asnjëherë, Kiara Tito zbulon detaje për bashkëjetesën me Luizin. Në një intervistë, moderatorja Kiara Tito ka folur në lidhje me emisionin e saj të ri, Fan Club Dances with the Stars, dhe për jetën e saj personale. Ajo tha se njerëzit duan shumë detaje për jetën e tyre private. Shumë persona na kërkojnë që të bëjmë vlog për të parë se si jemi jashtë shtëpisë Big Brother. Do të donim të mbanim një kamer gjatë gjithë kohës, por s'mundemi. Luizi është shumë i përkushtuar dhe e gjëja më rëndësishme është që më përkrah në çdo hap që unë ndërmarr. Është e rëndësishme për një çift që të përkrahin njëri tjetrin siç bëjmë ne të dy. Gjithçka shkon shumë mirë, ka thënë Kiara.